Më pak të ardhura do të sigurojnë fermerët këtë vit nga prodhimi i tyre. Bajram Hoxha nga fshati Klosi Elbasanit ka mbjell 12 dynë me pjeshk. Tregun e ka gjetur, por thot se çmimi i shitjes që varion nga 40 deri në 60 lek është shumë i ulët. Me çmimi që ne shesim, në treg nuk jemi të kënaqur. Ai nuk mbulon shpenzimet e larta të plerave kimike, naftës dhe kostot e tjera. Nuk e dim çdo na ngelet përfitim. Për shkak të mungesës së punëtorve, burë gruat detyrohen të punojnë me orë të gjata. Kam një punëtor për tani, edhe ka vështërsi, por ja detyrojmë punojmë dhe ne burë grua në moshën që kemi. Përfaqësuesve të qeverisë u bëjnë thirrje që të lënë zyrat e të dalin në terren për të njohur me problematikat e fermerve. Duhet bëjnë kontakt me fermerët, sepse kjo është sektori bujqësisë kërkon sakrifica. Fermerët thonë se shtrëngtimi i naftës, si dhe dyfishimi i çmimit për disa plera kimike, po i çon drejt falimentit. Nga qeveria kërkojnë më shumë subvencione e mbështetje.